Tani, zonja Kokalari, nuk, nuk është mirë. Ju jeni shumë outspoken dhe rrugës keni me parasit juaj publike dhe gjërat së thoni, keni krijuar, le të themi, shumë armiq së fundi kampanjën përplasje me Jurida Tabakun, e keni përplasje në famshëm me Haki Abazin për zyrën e ti në, në Belgrade, keni përplasje të ashpër online në Twitter me zotin Sokol Abala. Pse keni kaq shumë armiq? Me Sokol Balën, në fakt, ishte ai që më luftoj. Sokol Bala ishte ai që më kërkon të llogari për biletat dhe rrugët që bëja nga Shqipëria në Amerikë dhe ishte shumë jo profesional nga ana e tij. Por Sokol Bala është vegël e Diramës, kjo është një fakt, kështu që është më se ok, për të pritur të sulm, dhe më thënë, unë jam sulmuar nga socialistët, kuptohet, dhe kam prinder, kur sulmojmë nga socialistët. Jam me Haki Abazin nuk më duket për plasje, sepse unë thjesht vura faktet e karriera ti mbaroj, ai që ishte. Nuk ishte, nuk më duk në një diskutim mal, e di që më uren, e di që është bërë grup me disa njerës shqiptarë të Detroit, që dhe ato kandidatet e tyre janë të kupit të lullëzim bashës. Këta njerës, zakonisht më mjapi në forcë. Unë mund t'jem outspoken, edhe me Jurida Tabaku në kam të një realitet sot, bjem duke se ishte në Twitter, sepse mendova që kishte paftyrësia e saj ishte për të ardhur keq. Vërtet për të ardhur keq, ne na mungon digniteti dhe ditë ju them, kam shumë respekt për politikanët në Kosovë dhe gazetarët në Kosovë, sepse janë, kanë shumë dignitet, janë shumë serios, dhe parlamenti Kosovës, dhe unë uroj që shqiptarët e Shqipërisë të marrin pak mësim, dhe ta marrin më seriozisht, ta marrin, ka një ndryshim shumë të madh midis politikës në Kosovë dhe politikës në Shqipëri. Gjithsesi, këta janë armiqë që mua më japin nder, këta janë armiqë që mua më japin fort, dhe këta janë njerëzit të cilët unë luftoj çdo ditë. Kam luftuar dhe Albin Kurtin dhe do vazhdoj të luftoj. Do luftoj çdo njeri që është pro George Sorosit, sepse e shikoj si një kërcënim të njerëzimit, jo vetëm të Ballkanit, se në Ballkan i ka bërë shumë shumë dëme. Dhe I mean, nuk e është mund të them që është mirë të kesh armiq, qoftë ti nuk e armiq në jetë, ose pas në politikë. Domethënë që nuk po i bën diçka që duhet bërë. Nëse duket fjalë e rënd kjo, sepse edhe unë ju pyeta kështu armiq kundërshtar, le të themi, sepse armiq fjalë e rënd pak enemies kështu më e rënd si fjalë. Po armiq për ata, ata ju them të drejtën nuk i konsideroj armiq. Nuk e di pse, ai domethënë urrëtia ka qenë një gjë që s'e kam pasur kur. Dhe ajo kundër atyre që vërtet më kanë bërë dëm, por nuk kam pasur vetëm armiq, këto kohë jam sulmuar pafund, jam sulmuar në Kosovë, sepse nga një nga fakti, do të them nga mbështetësit e Albin Kurtit, kuptohet. Mbas Haki Abazit jam sulmuar shumë, që pak rëndësi kishte në Shqipëri jam sulmuar shumë këto 4 muaj. Çdo njeri që kishte një natë me Sali Berishën më shkëthyer, njerëz që përpara më kishin mbështetur, njerëzit e Lulbashës më janë kthyer, njerëzit e Ediramës dihet që më janë kthyer. Megjithatë, ata që më mbështesin vërtet më kanë mbështetur dhe gjithmonë kanë pasur besim dhe s'kan lënë asnjëherë besimin, kështu që këtyre i detyrohem gjithë respektin dhe këtyre ju detyrohem çdo gjë që bëj. Uroj që të ndryshoj opozitën në Shqipëri dhe pasaj puna ime aty mbaron.